Përgjithësia mbushal. Dhe këtë rama, kujdesin dhe pacientëve. E gabu me që kanë lidhje s'kam e përmbajtur ta dëgjojmë. Ta dëgjojmë mbushal. Çka po pa bën se Albin Kurti ka fituar aparatin e infuzion. E deri sot, do të thonë edhe sot ishte e njëjta narrativ edhe në kuvend, edhe këtu në studio, edhe gjithkund. Ka një Çe narrativ në kuvend, dhe studio po duket e njëjtë? E njëjtë. Ka një ekspanzion, një çasje, e kam planin për çasjen. Ka një ekspanzion tu kallzu çysh Albin Kurti është i keq, çysh Albin Kurti s'ka bëu kurrë gjë, çysh na ka përkesu me ndërkombëtar, çysh këtu, çysh ashtu. Çka pjell kjo? Domethënë ku çon kjo? Kjo çon Kurtin e çet në xhamin e vëmendjes, edhe do të thotë imunizon fillim, pastaj i sjell vetëm vota e nuk ja lësh. Çfarë propagandë tjetër apo shë? Edhe çka sjell? Propagandë bëri Zier mungesën e kauzës, na nuk dim tash të sot, nuk e kena asnjë ofertë, edhe për 6 muaj. Komunikon tepër problem. Këta më ndërtu një kauzë dhe një narracion, pse duhet me votu Bedri Hamzen, pse duhet me votu Lumira Dixhikun, pse duhet me votu zotin Haradinaj. Na nuk e dim. Poplin nuk e din. Dhe gjatë kësoj periudhe, këta ka qenë shumë më mirë të ofrojnë alternativë për secilën gjë. Qysh kanë me zhvillu, qysh kanë me integru Vereun, qysh kanë me rregullu marrëdhëniet me ndërkombëtar, qysh kanë me pranu NATO, qysh kanë me zhvillu ekonomikisht, qysh kanë me zhvillu shëndetësinë, këto gjëna, këta i zhdesh secili profil i tyre. Secili pikëtyre profileve ndryshon krejt çka do shkaj të thonë ti, se ky si ka bëu, si e ka dhënë 4 vjet. Na nuk e kemi ofertën për ta. O këti bën taksi ka bëu çky. Që ti ja ke dhënë mundësinë për 4 vjet. Cili çka ban? Po e din, çysh se din. Çka zonë jap një pikë sportë cili të bëshë. Çka ki di çka von Albini kur ka para se marrën pushtet. Albini ka ardhur me kauzën jo për asociacion, ka ardhur me kauzën Hajnatburg, çka komi shtëi Hajnatburg. Cila thonë ka shtëi? Nuk e ka shtëi. Ka ne shtëi në Hajnat. Pas ka dështu domethënë apo? Ka dështu. Jo se ka shtëi, po jo ka shtëi. Si ka shtëi Hajnatburg. Me çka ka uzë ka ardhur në pushtet. Po se Hajnatburg. Ka uzë ka ardhur Hajnat Albini. Si ka marrë se sot dëgju kjo pjesë si ta vet. Si thon kët pjesën e fundit sot dëgju. Si ka ushtë Albin Kurti ka tani për një shitë herë. Hajt ka zënë ai se kjo do të ishte sta. Do të bëj për buzal. Problemi është që od me shti Hajnatburg. E ban se me shti Hajnat e huin. Po ja kanë shti vet. Si ka shti Hajnatburg na di ma san. Se kjo ka uzë është ka dëgju na. Po shti po ka zënë Hajnatburg kryeministri. Ka zënë ai për një Tashtë e që pushtit e ndorë dhe gjithësia në dorë këtër kështet. Në që të ndorë. Pa e kalzën e një që ka mashtruar. Ska mujtë përse ka realizu ka uzën e vetë. A ka e bje që ka mashtruar po? Këta tjerë që mashtruar e kësi ka realizu. Mashtrim në kuptimin se na nuk e dim a ka posë për një men a jo. Ka dështu. Unë me më thonë që ka dështu. Po pse do të më votosh sa atras nuk më dhat arsye. Për kreç çato arsye që përmend ku ka të shtuar Albini, për kreç. Vetë ka një apo në cilin. Ka një pikë fort tyne. Preca e hodhin një bombë, e hodhin një bombë krahun e djathtë Buzhala. E hodhin një bombë krahun tha edhe studio këtu debate si sot në kuvendin e Kosovës, apo i bie që Po tani narrativ që atë narrativa e kuvendit të përshua studion e politikës. Po me pas kuvend që debati kuvendi Kosovës është shumë nal. Po ne mund të hajgojmë. Sa bën një pyetje vit. Po çka flitet aty o Buzhala? Ma tash nuk e kanë Po aty shflitet po gjoha aty ka veç budallëllëqe me tona, edhe zdral. Pajtona me ty plëtsisht. Po? E shkujnë me jek në iman të nëj. Pajtona, thash. Mullo. Shansi janë njëjtë, ju niveli kvaliteti bësajtë. Jo, vishti sytje po të konkrete thjesht edhe direkte. Për Buzhalën? Buzhalën. Edhe një Allah shka i pyti e bësma për... Jo, jo, në të përgjigje. Shka ka po Albin Kurti Dhe që ka shok ta. Për ka ndërtu ka uz. Ka mërima ndërtu ka uz. Qolak. Për bashkim këptor. Shka ka po tjetë. Ju ka uzën. Jo, ka uzën hajnë. Ka jek duhe për ishoj. Ka uzën hajnë atë në burg. Jo, jo. Bashkim këptor me shtok. Nja dhe vjetu u shagit u dhe me ta. Jo, për bashkim këptor. Jo, s'ka orë me atë ka uz. Ka fitu u të tëri. S'ka orë me atë ka uz. Kur ka? Jo. Ka uzën hajnë atë burg. Qolak, po tash... Hajtë jema një kanë element. Jepse do flasim edhe në veçanti. Në këtë rast, Zoti Buzhala nuk është të qëndrueshme. Po e di që edhe natyra e misionit është ka pak me kriju debat, po sprofasojmë të paktën unë sprofasoj dikon këto. Më thonë edhe pyetja që na drejtohet është ka pak. Ju sprofasoj veç Halili ibn Anzet. Ah, okay, nëse i kapësh Halilit, çe kokia Halilin urna, po ideja është s'është korrekte, ka pak më na bë pyetje çka për